Rreth 15 vende të lira kanë mbetur në qendrat rezidenciale shtetërore të të moshuarve në vendin tonë. Janë 6 shtëpi të tilla të cilat paguhen nga fondet publike, ndërsa për ato private shërbimi social nuk ka të dhëna. Të moshuarit jetesën në azile konsiderojnë si braktisje. Unë kam punuar në një qendër të moshuarish edhe e kam quajtur dënimin më të madh për prindin, nëse ta dënosh për jetë çoj atje. Në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. Në shtëpi time. Pa vetëm shqitimet. Mua mos më lëmë zotit jetoj vetëm. Shu i vlerësoj u fnit. Ja, azili është fatë kej shema dhe. Êshtë ta më, jo braktisje, po super braktisje është. Po qove në më falë për shprej, më mi qove në të fin. Se që në dirë. Jo azili, unë kam tre qupa. Tre vajza. Do vete dhe kënjara për shamu. Për ta, shtëpia e të moshuarve është zgjidhja e fundit. Për një arsye shumë madhore, do më thonë që nuk ke mundësi, nuk ke rrugë dalje dhe do e qosh atje. Ale, vetëm se nga se s'ka fëmijë që janë jashtë edhe është detyruar të qosh në azil, se s'ka kush të kujdeset për ta. Me gjitha të pranojnë se jetesa me fëmijët nuk është e përshtatshme as për moshën e tretë. Edhe unë nuk duhet i prishtje tje, sepse unë në moshë që jemi tani në rëdhë, në falë bëshprejnë, do të rime që këpër, jo shtri, jo bëmë. Do zonë, në mire kam që menusen të vinë e rënë të rishë. Emigrimi është një nga faktorët kryesor të cilët kanë ndikuar në ndarjen e familjeve. Numri i emigrantëve ishte 26.460 persona, 10.5% më shumë krahasuar me vitin 2021. Tirana zë numrin më të lartë të popullsisë me 33.5%, dërsa Gjirokastra ka numrin më të ulët 1.9%.